Pisar, tani me një periudhë të gjatë i dëshirë shkëndijës dhe kalimi në këtë skuadër disi tu imponua në kohë se një ditë duhet të ndodhë. Arsye të ndryshme gjithmonë kanë bërë që kjo lëvizje disa herë të mos realizohet. Më thuaj tani si është ndjenja më në fund të jesh lojtari i shkëndijës. Ka pasur disa tentativa për të qenë pjesë e shkëndijës, por më që dështuan, por ky transferi ndodhi në kohën e dur dhe në momentin e dur. Është një ndjesi speciale ti mbrojnë ngjyrat e Shkëndijës. Nuk të desh shumë kohë për të provuar të vesh fanelën kuqezit të Shkëndijës, pasi vetëm disa orë pas zyrtarizimit, regjistruat edhe paraqitjen e parë në fanelën kuqezit në testin me Dinamo Zagrebin. Si e përjetuat gjithë këtë? Po, ishte diçka pak më shumë se emocionale. Fillim disi isha me ngëç, pasi me shumë kohë kam pritur këtë debutim, por me kalimin e minutave gjithçka u bë më lehtë. Pjesën e dytë testit me Dinamon, mbrojtjen e përbënit me Betullajin, Adilin dhe Muratin, thuajse komplet përfaqësuese u 21 që luajtën kampionatin evropian për 3. Mendon se kjo është një përparësi e madhe për Shkëndijën dhe tregues se mbase mund të pritën rezultate më të mëdha? Kjo është shumë përparësi e madhe, pasi që me këta lojtar unë njëm prej gati 7-8 vjetësh dhe njohim shumë mirë levizet e njëri tjetit që në ndeshje na bën të ndjehemi më të rehatshëm dhe më shumë besim të kemi të njëri tjetit. Do kish nevojë për kohë adaptimi apo mendon se do të jetë më e thjeshtë? Po, me disa lojtarë kam luajtur edhe të përfaqësuese e Maqedonisë dhe i njoh mjaft mirë, po besoj që do kem nevojë për pak kohë që të adaptohem më mirë. Pse zgjodhe Shkëndijën dhe çka mund të presim në pranverë? Shkëndijën e zgjodha sepse është ekipi më cilësor pikë në Maqedoni, është simboli i shqiptarëve të Maqedonisë dhe mund të presim vetëm rezultate pozitive. Ndonjë mesazh apo premtim për tifozët? Shpresoj që të na përkrahin në çdo ndeshje siç kanë bërë tani dhe ju sigurojmë që do japim maksimumin tonë që të nxjerrim më të mirën nga ndeshjet.